Shkodra mbetet qarku më problematik edhe për këtë vit për kultivimin e kanabisit. Në konferencën e përbashkët për mediat mes policisë shqiptare dhe Guardia di Finanza, drejtori i përgjithshëm Ilir Proda tha se në 10 muaj janë asgjësuar më shumë se 200.000 bimë dhe më shumë se gjysma e tyre janë asgjësuar në Shkodër. Gjatë 10 muajve të parë të vitit 2025 janë evidentuar dhe asgjësuar gjithsej 203.960 bimë kanabis, nga të cilat 106.894 bimë të evidentuara nga monitorimi ajror dhe 97.066 bimë të evidentuara nga kontrollet e territorit në strukturat e policisë shtetit. Nga analiza e bërë si dhe këtë vit, qarku i Shkodrës mbetet qarku me risk më të lartë me 105.591 bimë të asgjësuara në territorin e tij. Kryepolici tha se për 580 rastet e kultivimit të kanabisit janë arrestuar 106 persona. Strukturat qendrore dhe vendore të policisë shtetit për gjatë 10 mujorit të vitit 2025 kanë evidentuar 580 raste kultivimi me 191 shtetas të implikuar, nga të cilët 106 janë arrestuar, 36 janë ndaluar, 17 janë proceduar në gjendje të lirë dhe 32 në kërkim. Partnerët italian thonë se kultivuesit preferojnë zona shumë të thella në veri të vendit, ku është më i vështirë identifikimi. Edhe këtë vit preferohen të mbillen zona më të vështira, po zona të cilat arrihen me shumë vështirësi nga ajri, të vendosura kryesisht në veri të Shqipërisë. Ka një ulje të vogël të bimëve të shkatërruara krahasuar me vitin e kaluar. Duhet vënë theksi tek fakti se trafikantët kanë ndërmarrë një modus tjetër operandi të bazuar në kultivimin në zona edhe më të vështira për të arritur apo për të identifikuar. Gjatë këtyre muajve, policia ka kryer mbi 200.000 kontrolle në sera, magazina, shtëpi të braktisura, tunele dhe ambiente të hapura.